Hallet këtu nuk kanë të sosur në Shqipëri, po çfarë doni ti kërkonit? Se ju nuk patët mundësi të flisit as me Mitsotakisin, as me Ramën. Çfarë do ju kërkonit? Do i kërkojmë drejtat që na priten gjithmonë, do kërkojmë të punojnë fushat, do kërkojmë të shtoj pensionet e njerëzve, e shqiptarve, se neve që kemi punuar në buqësi, marim shumë pensionet të ullëta. Ato nuk arin, se alet e njeriut janë të mëdha. Nuk e kemi pension më birë? Nuk është... Po ujnë me ujnë sini këtu? Me ujnë tani kanë bërë ujnë selë sineri, edhe hapen, reguluan. Do të hapin në vitiri që të kemi ujnë për 24 orë. Po akoma nuk ini? Akoma nuk kemi.